Ngushëllime edhe njërë tjetër familjes Tafaj për këtë humbje nga Jetë Shqiptare dhe nga Radio Televizionit Shqiptar. Do të ndrojmë faqe tani të dashurmiq, do të ndalemi tek tema e parë që prezantuam dhe pak më herët, inserti na fut në brëndësi dhe më pas me të ftuarit në studio. Pas aplikacioneve Sky, ECC dhe EncroChat, në të cilat shqiptarët përgatitën vrasje dhe porositën sasi të madhe kokaine nga Amerika Latine drejt Europës, i radhës mund të ketë qenë aplikacioni Matrix, i cili tashmë konsiderohet nga autoritetet europiane si një tjetër platforme përdorur nga krimi. Një operacioni përbashkët mes Francës, Holandës, Gjermanisë, Italisë, Lituanisë dhe Spanjës çoi në zbërthimin e tij. Europol njoftoi deshifrimin e më shumë se 2.3 milion mesazheve në 33 gjuhë. Rrjeti kishte rreth 8000 përdorues që paguanin midis 1300 dhe 1600 euro për një abonim 6 mujor. Me interes pritet nëse në mesin e tyre u përdor gjuha shqipe, rrjedhimisht e përdorur nga bandat shqiptare pas dekodimit të dy aplikacioneve të para, të cilat ndihmojnë SPAK të zbardhë ngjarje kriminale të së shkuarës. Në Shqipëri ky aplikacion i koduar është përmendur edhe më herët nga i penduar i drejtësisë Nureddin Dumani, i cili thotë se përmes Matrix bandat vendosin të kryejnë porosi për vrasje dhe drogë. Matrix, një shërbim mesazhesh i bërë nga kriminalët për kriminalët, u zbulua për herë të parë nga autoritetet holandeze në telefonin e një të dënuari për vrasjen e një gazetari holandez në vitin 2021, dhe që atëherë një hetim në shkallë të gjerë filloi. Shumë shpejt u bë qartë se infrastruktura e platformës ishte teknikisht më komplekse se platformat Sky ECC dhe EncroChat. Më superiore dhe më e sigurt, përdoruesit mund t'i bashkoheshin shërbimit vetëm nëse merrnin një ftesë. Infrastruktura për të ekzekutuar Matrix përbohej nga më shumë se 40 server në disa vende në Francë dhe Gjermani. Rikthehemi në studio të dashurmirë që prezantojmë me të ftuarit, me cilët do të bisedojmë në lidhje me këtë argument. Ju prezantojmë me avokat Gurali Brahimllari. Mirësevini. Faleminderit shumë gjithë, faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë juve. Jemi gjithashtu me avokat Redi Rama. Mirësevini avokat, kënaqësi t'ju kemi përsëri. Jemi në një komunikim të drejtpërdrejt me Poli Hoxha, gazetar. Kolegë nderuar, faleminderit që na jeni bashkuar sot në program. Mirëseerdhët. Faleminderit. Avokat, e nisim bashk për të marrë një qasje të përgjithshme në lidhje me atë se çfarë po ndodh. Pas zbërthimeve të aplikacioneve Sky, EncroChat, të cilat në fakt sollën edhe një furtunë në drejtësi me një sër arrestimesh ku pam arrestime deri në nivelet më të larta, qoftë politikës apo edhe të drejtësisë, zbërthimi i këtij aplikacioni, çfarë pritet të na sjellë? Duke pasur në konsiderat edhe faktet që janë publikuar deri tani, një pjesë të cilave u than edhe në insertin tuaj, unë do të evidentoj fillimisht dy momente të veçanta. Faktin që për herë të parë telefoni me këtë platformë është kapur në vitin 2021. Po. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë se krimi ecën vazhdimisht, do të gjejnë ose edhe njerëz të tjerë të cilët janë të aposhtuar pas inteligjencës, jo vetëm krimi. Dhe përkon me momentin kur është mbyllur Sky, siç edhe besoj tashmë opinioni publik është e ka të ditur që Sky ka filluar në qershor të vitit 2019 që të përgjohet dhe ka përfunduar funksionimin e tij fal ndërhyrje siç ka ndodhur dje me Matrix, ka ndodhur me Sky në datën 8 mars të vitit 2021. Dhe duket që me njëherë kanë filluar veprimet ose mund të kenë qenë edhe në veprim të më pashëm për të krijuar platforma të reja, si që është krijuar dhe kjo platformë. Sigurisht, sjell gjithashtu në vëmendje se në momentin kur u dëmtua apo u ndërhy në platformën EncroChat, e cila ka ndodhur në verë të vitit 2000, në korrik të vitit 2020, nga të dhënat që tashmë janë në dosje në hetimore që ne, në cilën një për cilën unë jam avokati, një për klientëve, por edhe nga të tjera që janë publike, ka rezultuar që të gjithë abonentët, për mos thënë 100%, por pjesa më e madhe e tyre nga EncroChati, kaluan me njëherë në Sky. Nuk e dimë ende çfarë ka ndodhur me Matrix. Nëse mbas dëmtimit dhe shkatrimit të Sky, kaluan të gjithë këtu, apo
Fakti është se mund të kenë qenë më të rezervuar, mendoj unë, edhe nga numri që është publikuar, që nuk është aq i madh sa ishte tek Sky. Diku te 32.000, 33.000 mesazhe. Po krahasuar me Sky, përsëri është një shifër modeste, mendoj unë, për shkakun se duhet të kujtojmë që veprimet që u bën me Sky, ndryshe nga EncroChat-i, u shoqëruan me arrestime masive, me arrestime në flagrancë. Pra, në momentin që organet dispozituese, grupi hetimor i përbër nga Franca, Holanda dhe Belgjika, të koordinuar nga Europol dhe nga Eurojust-i, ndërhyn në datën 8 mars të vitit 2021, nuk ndërhyn thjesht për të vajtur për të parë serverat, por ndërhyn në tërë Evropën, sepse i kishin në përgjim, ishin deshifruar, ishin përcaktuar, ishin identifikuar dhe u shoqëruan me arrestime masive. Ndërsa kur u ndërhyn në Encro, nuk patin gjë të tillë, e la vet autoritetet që të vazhdohësh veprimin. Pra, me sa duket ka pasur një rezervim të aktivitetit kriminal, avokat Ramaj... Ja ta përfundoj të vetëm. Po, ndjesk, mendova se... Kështu që këtu mund të kenë qenë më të rezervuar. Konstatohet që edhe dje, ndonë se në mënyrë shumë më minore, përsëri autoritetet që kanë ndërhyrë, kanë bërë të njëjtën gjë, por kanë qenë më pak. Kanë shoqëruar veprimi me 2-3 arrestime në disa nga këto vëndet. Qka do të thotë, jo vetim që është bërë publike ndërhyrja, por një kosisht edhe personet që i kanë përdorur ato, e kanë marrë vesh tashme që nuk kemi të bëj vetëm me teori, por edhe me praktikë. Nëse duke kërkuar ndjes kolegut, unë të shtoj edhe një gjë tjetër, se ju edhe opinion publik besoj që e di, që jo më dakë se 2 muaj më parë, u shkatrua edhe një platform tjetër, e cila nuk ishe shumë veprimtari në Evropë, ishe në Australi, Ghosti, e cila kishte edhe një sfer tjetër, por gjithsesi ishte përsëri platformë e inkriptuar, dhe veprohej në këtë mënyrë. Me gjitha të nisur pikërisht nga kjo, kam një pyetje për avokat Ramaj, çfarë do të thotë kjo avokat, pra kemi dy aplikacione, ndërko gjithnje më shumë uri për mënyra të reja që zjedh bota e krimit për të komunikuar, ku ndërko dhe në Matrix supozohet që të ketë edhe shumë shqiptar. Qfar do të thotë kjo për përmasat e krimit? E para, krimi organizuar në tërsi, kjo një edhe nga teorit që lidhen me krimin organizuar, gjenë format dhe metodat për të komunikuar, sidomos sot që jemi në një bot krejtësisht informacioni, komunikimi, ku baza e çdo lloj veprimtarie lidhet me komunikimin dhe lidhet me faktin që ti nuk duhet të jesh prezent në çdo vend të mundshëm për të kryer diçka, pra mund ta transmetosh, mund ta komandosh, mund ta delegosh. Dhe forma e vetme e komunikimit, sidomos kur flasim për zona të gjëra veprimtarie, nëse flasim për trafik ndërkombëtar droga, atëherë në mënyrë të padiskutueshme këto grupe kriminale kanë komunikuar me platformat e enkriptuara, me platformat veçanta në mënyrë që të kenë sukses në këto veprimtari. Qëfar se kjo dhe për, që do të thot për fenomenin, për krimin organizuar? Kjo do të thot që e para krimin organizuar, jo vetëm Shqipëri, po në gjithë botën tashmë, shfrytëzon çdo lloj mjeti, informacioni, komunikimi, çdo lloj platforme në mënyrë që të ketë sukses, burimet e tyre janë shumë të mëdha, që gjë që do të thot ata e kanë lehtësisht të gjetshme apo të zgjedhshme këtë lloj mënyre komunikimi, ndryshe nga qytetarët e thjeshtë ose ndryshe nga personat e tjerë. I kanë burimet, i kanë lidhjet e duhura, lidhjet politike, kjo i ka treguar edhe nga përgjimet e tjera apo nga veprimtaria e grupeve kriminale. Në Shqipëri, siç është thonë, siç është parë dhe nga mënyra se si ka ndërhyrë prokuroria, policia, kemi pasur veprimtari të shqiptarëve, pothuajse në gjithë Europën, por edhe më gjerë deri në Amerikën Latine. Kjo do të thotë që platformat kanë qenë ato mjete me të cilën kanë mbajtur grupet kriminale në kontakt me njëri tjetrin dhe edhe në distancë. I ka pasur në distancë dhe i ka mbajtur gjithmonë koherencë me zhvillimet e krimit organizuar. Megjithatë, një pyetje për kolegun Hoxha në lidhje me këtë platformë të re Matrix, ndërkohë që flitet për miliona mesazhe të zbërthyera. Çfarë është ky aplikacion, kolege, dhe nga ana tjetër çfarë mund të zbërthehet ose çfarë mund të zbulohet nga zbërthimi i këtyre mesazheve? Sa shqiptara, nuk e di, ka informacion se sa shqiptar mund të jenë aty të përfshirë, ndërkohë që gjuha shqipe ishte e dyta me përdorur në Sky, me Matrix çfarë ndodh? A ka shqiptar? Tani është shumë shpejt, shqiptar nuk diskutohet që ka dhe
nga rreth 7000 janë rreth 2.300.000 mesazhe të kapura, të cilat sapo kanë filluar, sepse dje u dha njoftimi nga Europol, të cilat sapo kanë filluar të transkriptohen. Po. Duke qenë se bëhet fjalë për prap njësoj si Sky rreth 7000-8000 përdorues, nga këta të dytët janë shqiptarët, është një sasi shumë e madhe. Duke llogaritur. Po. Është konfirmuar ky fakt? Për Skyn. A për Skyn? Për Skyn, për Skyn. Po, po, për Skyn. Po. Ndërsa për Matrix, po? Për Matrix janë dy, deri tani janë të nxjerra 2.300.000 mesazhe. Mesazhe. Ishte një aplikacion më pak më i sofistikuar sepse u doli fjala që në 2021-shin pavarësisht se zbërthime dolën më vonë, për shembull Franca, paralelisht Skyn sidomos paralelisht pa dalë njoftimi që kishte zbërthyer, paralelisht ka kryer veprime me gjykatë, domethënë ka marrë, ka çuar në gjykatë çfarë ka zbuluar, derisa pastaj doli publikisht. Kështu që Matrixi dhe Pandora, që është një aplikacion tjetër i cili është goditur, ka një rëndësi të madhe sepse plotësojnë deri në një farë mase, sepse ka dhe aplikacione shumë tjera, ka mënyra edhe tjera që më të thjeshta, apo që njëkohësisht bëhen më të sofistikuara, por Matrixi dhe Pandora plotësojnë këtë vakumin nga 2020, që tha avokati, nga 2021 deri në 2024, që kur dori lajmi. Dua t'ju them që dhe të gjitha këto që kanë dalë tani dhe që janë në vazhdim, deri tani po flitet, do të thënë flasin për materialet të nxjerra vetëm nga Sky, nuk ka filluar akoma EncroChat-i. Domethënë, jo se është zbërthyer dhe nuk po përkthehet, për shkak të fjalës shqiptare, por gjitha këto duhet ta theksoj këtë. Gjithë materialet për shkak të fundit për organizatën e Suel Çelës në Elbasan apo të tjera janë të Sky. Qartë. Sky, sepse edhe ne mediat i bashkojnë, por është tjetër gjë Sky, është tjetër EncroChat-i. Po pse nuk i kemi publike të Encros? Të shpjegoj unë. Jo, asgjë s'ka dalë nga Encro. Asgjë nuk është publike nga Encro. Janë të gjitha të Sky. E qartë. Janë të gjitha të Sky. Encro është akoma dhe më rënd. Është akoma dhe më? Çështja është më rënd. Më rënd. Më rënd. Çfarë, pse çfarë presim? Çfarë presim nga ajo që mund të dalë nga Encro? Gjithatë edhe Sky është maja e icebergut. Domethënë janë. Pra s'kemi parë asgjë akoma, thjesht maja. Po, u kam. Po. Asgjë fare nuk kemi parë, sepse po bëhet edhe një seleksionim, ndërkohë vazhdojnë përkthimet. Duhet të kemi parasysh që gjitha kontrollohet ose më saktë menaxhohet nga ndërkombëtarët. Është ngritur një grup prokurorësh me një prokuror të njohur francez që ka 40 vjet përvojë, që lëshoi atë deklaratën në një intervistë për një media belge që tha për të kuptuar. Tha, në gjithë karrierën time të gjatë nuk kisha parë kur një krim kaq politik sa krimi shqiptar, do të thënë gjatë leximeve të zbërthimeve të Skype-it të EncroChat-it. Çfarë do të thoshte me këtë? Si e lexoni ju? Unë nuk e lexoj unë se me tifozllëk që ne shqiptarët e kemi në gjak tifozllëkun politik, do të thënë më shumë dhe se të futbollit, e lexoj tek politikanët që dalin, tek marrëdhëniet, tek lidhjet, tek fushata. Tek përfshirjet e tyre me botën e krimit. Pra kaq tipike është në vendin tonë, kaq tipar dallues. Po këtë tha, pra nuk e kam parë kur, tha, një krim kaq politik. Sa në Shqipëri. Dhe e gjitha kjo, do më thënë, po shoshitet, sepse ka një gjë që nuk e thot njeri, do më thënë, kur vjen puna për lidhjet me politikën, lidhjet me shtetin, lidhjet me partit, apo lidhjet me bizneset. Shqetësimi për Shqipërinë i vendeve europiane, por tashmë të ishë bazë, pavarësisht se nuk preket direkt, është që krimi organizuar shqiptar ka një natyrë që i ka habitur. Kush është? Është si puna e kokave të meduzës, që presin një kokë, ajo del një kokë tjetër. Del një tjetër, po. Është i vetmi krim që i ka habitur në kuptimin që goditet për shembull sasi e madhe. Dhe çdo të thot për shembull në rastin e Suel Çelës, një kapje rreth 700 kg apo rreth 1 ton kokainë në zhduke, është s'ka organizat në botë që ta përballoj. Ose ka mundësi, zoti Hoxha, që një vend kaq i vogël të ketë karakteristika kaq të theksuara të botës krimit? Dhe po të shpjegoj, ky është shqetësimi. Goditen, arrestohen, sekuestrohen, ju merren çargje, ju gjenden andej dhe këta pas një muaj porosisin prap 1 ton kokainë.
edhe nga burgu dhe rigjallërohen. Po pse nuk ju pritën këmbët? Po pra, dhe kjo nuk ndodh me organizatat e tjera, sepse ose shkatrohen, ose fuqizohen rivalet, ose duan shumë vite, shumë kohë të rikuperohen, sepse bëhet fjalë për financa shumë të mëdha, për lidhje, për gjitha goditjet e kokave të grupeve. Ndërkohë në Shqipëri duket sikur s'u ke bërë gjë, edhe kur i godet shumë fort. Ndoshta për shkak të fondit të mbështetjes që kanë këto grupe kriminale në nivele të tjera. Nëse ju unë dua t'ju kujtoj që në të paktën në 3, 4, 5 vitet e fundit në raportin e Departamentit të Shtetit, por dhe të Bashkimeve Evropiane, raportet që vijnë, por ka një fjali që ne i japim pak rëndësi, e cila ka shumë kuptim. Është fjalia që Shqipëria është zhndëruar në bazë logjistike të krimit të organizuar ndërkombëtar. Çdo thot bazë logjistike? Bazë logjistike do thotë është si puna e asaj regjisë që keni ju atje mbrapa, që organizon gjithë të që po bëhet këtu. Ata porosisin Amerikën Latine se treg është Europa, por paraja pastrohet këtu. Si mundesh ti të kthehesh në biznesmen i cili vazhdon prodhon para, pastron para? Si mundesh ti pa lidhje me shtetin, pa lidhje me politikën, pa lidhje me zyrtarët? Cilat janë këto forma, si pastrojnë para? Cilat janë format e pastrimit të parave në Shqipëri? Po çfarë se ta tha Dumani te televizioni juaj, domethënë, më kryesorja është ndërtimi. Pastaj vin këto imobilaret, tokat, pastaj resortet e tjerë e tjerë. Nuk është aty problemi. Problemi është që këta këtu e kanë paran e trafiqeve e kanë shndëruar në biznes. Dhe biznesi nuk, dhe ky biznes gati në mbrojtjen e shtetit, në hundën e shtetit, po i them rastin më të mirë shtetit. Por që të marrësh një licencë, që të ndërtosh një diçka, madje të bëhesh edhe investitor strategjik si Pullum Gjoka, apo dhe të tjerë që i fshihen që janë presonome, që ndoshta nuk nxjerrin emrin e vet, por ka plot biznesmen të ashtu quajtur të mëdhenj. Ne kemi frikë tani kur ndodh një atentat, kur vritet dikush, sa herë që vritet dikush. Neve jemi vetëm media në botë që themi u vra biznesmeni. U vra biznesmeni, pastaj del që është biznes për prishje sapesh të drogë. Ai është trafikant. Ata janë krimi organizuar dhe këtu kanë marrë dhe emërtimin, por jo më kot, kanë marrë dhe mburojen ose më saktë atë veshin e biznesmenit. Megjithatë, e gjithë panorama që na jep kolegu, po. Se ndoshta nuk flas prapë. Jo, ju lutem. Kjo është kjo, që gjithë kjo zbardhje, gjithë kjo duke përfshirë tani Matrixin, janë në një monitorim të fort nga ndërkombëtarët, po. Si, do të thënë, dhe po krijohet një puzzle, një art që për këtë që thash unë, do të thënë, që nuk është puna thjesht të zbardhim vrasje etj, sepse këto tashmë po nuk diskutojmë, por çështja është që kush i ka mbajtur gjallë dhe si mbijetojnë këto organizata. Dhe për këtë, më shumë se spaku, janë të interesuar agjensit ndërkombëtare, sepse në fakt, të organizata veprimtarin kryesore ose dëmin kryesore bëjnë në shtetet e bashkimit evropian. Me gjitha të doja të pyesja pak avokatët në studio, sepse ngritët shumë pikë pyetje dhe doja që ta bënim si bashkëbisedim pa u larguar kolegë. Avokat Ramaj, pse jemi në këto nivele dhe gjithë panorama që na solli kolegu nuk duke si kur fliste për Shqipërinë, të jetë kaq e organizuar, logjistika këtu, paraja këtu, kokat këtu, edhe për te i politjet e forta në Shqipëri, u çuditëm. Një krim si një meduzë është cilësuar, the kolegu. Problemi krimit organizuar, besoj, nuk është vetëm pjesa krimit shqiptar, pra flasë për Europën. Por, Shqipëria është forcuar shumë vitet e fundit, kjo duhet pranuar, pra krimi organizuar shqiptar, në këtë formë. Unë pajtohem me Polin në një pikë që këtu krimi organizuar nuk është vetëm krimi organizuar mi fjellë. Ka lidhje me politikën. Arsyeja e rënjët të thellat të kësaj lidhje duhen gjetur, duhen hetuar, por fenomeni është i dukshëm. Pra nëse... Po pse bën përshtypje kundërkohë avokat politika kudo nëse krimi ose organizatat kriminale lulzojnë pikërisht se kanë mbështetje politike. Pse në Shqipëri bën përshtypje? Ka një arsye. Në Shqipëri pastrohet më thjesht paraja e krimit organizuar. Kjo kuptohet nga çmimet, kjo kuptohet nga mënyra jetesës në Shqipëri, kjo kuptohet nga ndërtimet që bëhen në Shqipëri. Dhe kjo po thuhet masivisht tani, nuk është i gjëre, nuk po e them unë. Problematika tjetër,
partnera të cilët e kanë seriozisht të pjesë për të sjellë gjithë materialet dhe lidhjet e politikës me krimin. Dhe interesi te prokuroria posaçme mendoj dhe i qytetarëve kjo është, nuk është çështja të dënohet vetëm një pjesëtar i një grupi kriminal. Interesi është të gjendet lidhje dhe të hiqen rrënjët e kësaj problematike. Pra lidhjet e krimit me politikën. Deri tani pak është bërë në këtë drejtim. Dhe mendoj që prandaj ka ato goditje se nëse krimi i organizuar shqiptar në Europë goditet në ato zona dhe bazën e kanë në Shqipëri, atëherë nuk është fituar asgjë, ai edhe po ti bllokohen 701 tonë etj. Kokainë, ai do vazhdoj prapë të ketë lidhje sepse bazën kryesore ka diku tjetër. Shqipëria është vend i vogël, kapacitetet i ka jo të mjaftueshme që të kryejë një luftë kaq të madhe me mbështetjen e partnerëve mbase. Po, pjesa e përgjimeve, se duhet thënë kjo pjesë me që jemi të përgjimet, po, se avokati është dhe pjesë e procesit gjyqësore, duhet lidhen me prova faktike në këndvështrimin tim. Pra që gjithë kjo indicie e madhe që sjellin ndërkombëtarët, sepse u tha që është bërë përgjim real në Francë. Pra në Francë, pa u mbyllur platforma e Skype, është bërë përgjim korreale dhe është evidentuar biseda me provën në terren. Ndërse tani jemi në post-factum, jemi në një ngjarje të ndodhur më herët dhe na vijnë disa materiale të cilat duhet lidhen me ngjarjet problematike shqiptare. Do jetë punë shumë e vështirë, mendoj. Në mënyrë që mos shkojmë me disa gjëra të cilat do mbeten në pikpyetje dhe mbetemi vetëm në kuadër të bisedave dhe të përgjigjeve. Po si duhet të funksionojë? Pyetja për të dy avokatët, si duhet të funksionojë? Pra kemi këto i quajmë përgjime, ti quajmë si të duam, por ndërkohë nuk shërbejnë si prova, por shërbejnë si indicie. Po çfarë do të thotë? Nëse kemi të gjitha këto indicie, avokat. Këto mesazhe që kanë ardhur. Po. Dhe ato që do të vinë. Po. Në këndvështrimin tim dhe të gjykatës evropiane të drejtësisë. Po. Nuk janë as indicie, sepse indicia si pas kodit procedurës penale është provë indirekte. Këto janë të dhëna policore, të cilat janë mbledhur nga autoritetet franceze si pas ligjit tyre, dhe ligjit shqiptar nuk i lejon të përdoren. Unë kam bërë shkrime, kam bërë thirrje që të ndryshohet, janë një minutë, të ndryshohet ligjit shqiptar, të futen edhe para disa ditës kam shkrytur, të futet në kodin e procedurës penale dispozita të ngjashme me ato që ka bërë Franca në vitin 2019. Në fakt ka bërë 2013-2019. Po. E ka bërë Italia tani. Prandaj Italinë e kanë në grupin e punës tani në këtë matrix. Deri dje nuk ka qenë, sepse nuk e lejonte ligji italian. Çfarë duhet bëj, çfarë duhet ndodhë? Pra duhet të futet përgjimi masiv i lejueshëm nga legjislacioni shqiptar. Legjislacioni në kushtetuese apo jo? Përgjimi është provë. Përgjimi është provë. Ose atë që kemi është mjet për kërkimin e provës. Por në rast se do të bëhet një ndryshim që ju kërkoni avokat, do të mund të konsiderojmë pas si prova këto përgjime? Po, krimi do të eci, do të fillojë diçka tjetër. Është kushtetuese tani. Kjo nuk është kushtetuese në mendimin tim, tani unë jam avokat. Për të diskutuar dhe për të votuar. Është në gjykatë kushtetuese pikërisht për këto. Dhe unë kam cituar dhe ju citoj përsëri nëse do të dëshironi mund t'ja lënë. Kemi vendimin e gjykatës evropiane të fundit. Që thotë? Dhe për të plotësuar dhe gazetarin Hoxha pak më parë, po. Enkro nuk ka pasur nevojë për deshifrim. Enkro ka qenë bio. Pra, autoritetet e kanë kapur komunikimin të deshifruar shqip, do mallin, vrasjen apo çfarë ka pasur. Po. Dhe ata kanë vepruar në kohë reale, edhe çështjet që janë edhe në gjykatën evropiane që u dhanë datën 24 shtator, kanë qenë dy aplikantët anglez, të cilët janë arrestuar në flagrancë sipër, njëri në flagrancë edhe një muaj më pas, në hetim të gjallë të vazhdueshëm. Po. Dhe më falni. Po. Ndërsa te Sky ndryshon. Sky ka pasur 6 çelësa dhe ka qenë tërësisht inkriptuar. Kanë vazhduar përgjimet vetëm të deshifruara, të pa deshifruara, të koduara. Janë marrë. Ku kanë gabuar, është shkruetur në një gjë atje dhe aty kanë vajtur. E kemi bërë publike, është një raport i datës vetëm një muaj masi ishte vënë në përgjim, në të cilën një nga ato oficerët e gjandarmerisë thotë që po na vinë të dhëna të deshifruara, sepse ata harrojnë të përdorin pinin dhe flasin në mënyrë drejtë për drejtë. Në përmjet tyre kanë arritur autoritetet franceze, belge dhe holandeze, që të kapin dhe të shkojnë në koreale dhe të kapin edhe në meskajnë, në koreale që në vitin 2020, 2019, 2020. Ndërsa, që fa ndodhe më pas?
u kërkua që të bëhet deshifrimi, u realizua me një mjet që quhet IMSI-Catcher, të bërë në dhjetor dhe në të 2020-s dhe në shkurt 2021-shit, prandaj u ndërhy, mbasi u bë deshifrimi, u ndërhy në mars. Po çfarë thot vendimi që keni në duar, sepse ndoshta detaje teknike edhe për shikuesit. Atëre vendimi që vendimi i gjykatës evropiane të drejtësisë përcakton në paragrafet e saj 99 deri në 104, në thelbin e tyre që përgjimet masive nuk mund të përdoren. Po. Por edhe ato që kanë ndodhur me rastin e këtyre klientëve apo aplikantëve nga Anglia, por aty ata nuk kanë shteruar rrugën njëtin e brendshëm, dhe ndër të tjera gjykata thot, ndërsa është e saktë që të dhënat e shkëmbyera me autoritetet britanike u analizuan më pas, gjë që bëri të mundur identifikimin e një numri të caktuar individësh dhe u përdor si provë nga autoritetet britanike në kontekstin e procedurave të nisura në Mbretërinë e Bashkuar. Këto faza, duke qenë padyshim më ndërhyrësit në proces dhe më të paligjshmit në të, janë akte të cilat nuk janë marrë shqyrtim nga gjykata. Dhe ky referon pastaj Big Brother Watch. Ky është një çështje e cilës ka trajtuar gjithësisht. Dua t'ju kujtoj se përgjimet masive kanë qenë vazhdimisht nën fokusin e autoriteteve sekrete në vendet e huaja. Në Shqipëri, po nëse zbresim në realitetin shqiptar, nuk lejohet edhe në Shqipëri, edhe me këto nuk lejohet. Më fal, vetëm them këtë, se to faza. Me këto urdhër arreste që janë lëshuar, çfarë ndodh? Pra kemi të palishme që përgjimi të quhet provë në Shqipëri, kemi urdhër arreste të ndaluar, të arrestuar. Unë nuk mund të them, unë them opinionin tim, jo vetëm si avokat, po edhe si ekspert i kam qenë në shkollën e magistraturës për këtë fushë. Po. Dhe nuk lejohet në legjislacionin shqiptar që të përdoret asnjë provë e ardhur nga jashtë nëse nuk është zbatuar legjislacionin shqiptar. Nëse nuk është në përputhje me legjislacionin shqiptar. Unë kam qenë deri në Trondheim për të marrë dëshminë dëshmitarëve dhe i kam detyruar gjykatën e Trondheimit që të jetojë dëshmitarit norvegjez që të betohet me formulën që ka legjislacioni shqiptar. Betohem do të ndodhë. Po çfarë ndodh në realitetin shqiptar? Atëherë të gjitha këto ndërveprime, me të gjitha këto në mendimin tim është neni 32 i kushtetutës që thotë nuk mund të përdoren të dhënat e mbledhura në mënyrë paligjshme. Janë nul. Për mua janë nul. Ja marrë me reagimin e kolegut Hoxha? Jo, më të shtoj edhe një gjë, pastaj e vazhdoni. Sepse dhe zotë Hoxha kishte një shtesë për këtë. Po përdoren nga gjykatat. Po. Është një pyetje shumë e vënd. Patjetër, sepse ka pasur redaksione për banda dhe grupe të tjera. Francezët e kanë në ligj, në ligjin e tyre. Po. Por kanë vetëm kapjen. Dhe ne e kemi bërë prezent se ata nuk lejojnë përdorimin e komunikimeve. Këtyre aplikacioneve. Dhe kanë për të luftuar kriptologjin dhe trafikun e drogës. Dhe autoritet, për ne ka ardhur vetëm për trafikun e drogës. Gjithsesi, pse përdorin tani belgët që ishte procesi madh dhe holandezët kanë qenë në grupin e tyre të përbashkët, kanë qenë bashkë me francezët. Francezët nuk e kanë bërë për vete këtë procedim. Pra francezët kanë qenë në shërbim të plotësimit, jo në shërbim të plotësimit letër porosisë të ardhur nga Holanda dhe Belgjika. Pra ju kanë shërbyer atyre dhe pastaj kanë shërbyer gjithë botës për të shkuar drejt shkatërimit të Sky dhe evidentimit të këtyre problemeve. A përbëjnë këto të dhëna që mund t'i shërbejnë ato i dhe lëjë sipasduse? Unë kam gjenë gjukatës. Dhe nuk e diskutoj që këto janë të dhëna një njërë që duhet përdore. Por mund të përdore në mendimin tim vetëm nga të dhënat operative policore për të njëtur versione dhe për të shkuar të prova. E qartë. Kolegu Hoxha. Doja të kisha tani edhe reagimin e kolegut në lidhje me këtë që tha avokati për të ndërlidhur me aksionet që janë ndërmarë së fundmin nga SPAK në lidhje me indiset që janë sjellë nga këto aplikacione. Është pak e vështirë edhe në çdo studio e kam pak e vështirë, do më thënë që kur je me avokat, do më thënë, sepse avokati është avokat. Këtu të në fakt, duhet të isha unë, duhet me avokatin, duhet të ishte një prokuror i SPAK-u, sepse... Jo, ne përpishemi të jemi objektiv, Poli, nuk është se jemi vedhëm si avokat në këtë pjesë. Me gjitha ta kanë qesin e tyre dhe duhet kuptuar dhe nga veshë profesionale që profesionale. Tani, me atë sa di unë, sepse nuk këtë ashtu, njerë këto nuk janë përgjime. Këtu është një abuzimi madhë që bëhet, nuk janë përgjime, nuk i ka përgjime. Kushe ka thënë?
Poli, të lutem. Jo, të lutem, do të pres. Ka qenë, jo, një minut. Ka qenë një betejë një vjeçare e ca mes nesh dhe prokurorisë dhe gjykatave që ne themi janë përgjime, por përgjime të paligjshme. Ndërsa prokurorët, por gjykatat kanë thënë janë prova me dokument. Ato kanë thënë janë gjetur në server. Kur serveri i Skype nuk ruan asë një SMS. Nuk e di që bërë Matrix. Po. Nuk jam në dini, po ka një dalim, në me që jemi këtu që mos të bëjmë. Ka një dalim e është sepse te Skype kishim një server. Në Matrix janë 20 servere. Ndërsa këtu janë 2 server kryesor dhe 20 servere të shpëndarë. 20 servere të shpëndarë në gjithë botë. Po nuk e di se nëse brënda në banin gjë apo jo. Si? E bune dhe më tim të kuar qështë në Matrix. Fakti që ka më shumë servere që... Do të shikojmë detajet e të dënave teknike të tyre. Ja për fjetë kolegu të skjeroj... Jo, të përfundoj e këtër. Në këtë rast, debati ka që ne kemi të një përgjim dhe duhet të vlerësohen si pas dispozitave të kodit procedurës penale shqiptare dhe të ligjit shqiptar dhe të konvendës evropiane të drejtave të njeriut që disiplinon përgjimin. Ndërsa, arsyetimi që ne jemi në gjykatë kushtetuese, ja ta përfundoj. Ana procedurale. Jo, nuk është procedurale kjo, është thelbësore. Të dhënat që janë zbardhur. Edhe një herë, në gjykatë kushtetuese janë çuar vendimet sepse gjykatat, të gjithë gjykatat tre niveleve, së bashku me prokurorin kanë thënë që janë prova me dokument sepse janë gjetur në server. Është njësoj si të thosh janë gjetur në celular. Siç është rasti, mos i përmendin emrin, janë dy rasti. Nuk janë enkriptuar njësoj si celulari sepse kanë të tjera masa, kanë filtra, kanë. Atëherë nuk lejohet. Ata i përdorin grupet saktuara. Atëherë nuk lejohet, por ne që t'jo bëj edhe një herë të qartë. Prokuroria ka ardhur në këndvështrimin ton vetëm në shtator të vitit 2024. Kur me kërkesën e gjykatës kushtetuese ju bë pyetje, ju kërkua dhe ata parashtruan para gjykatës kushtetuese që janë përgjime dhe duhet verifikohen nga legjislacioni shqiptar dhe legjislacioni francez. E qartë. Dhe kjo është debati që bëjmë mes nesh. Dhe mendimin. Po ta, edhe një herë fjala për ty, lutem përfundoje çësën tënde. Prandaj thash që është pak e vështirë, po atëherë po flas ndryshe, po flas përgjithsisht. Jo, të lutem, qëndroni korrekt linjës tuaj, sepse jeni ftuar sot në bisedë për të folur hapur edhe në lidhje me atë çfarë ju. Gjykata e Strasburgut, jo, nuk po ndryshoj mendimin tim ose ndryshoj kur, po këtë vështrimin, sepse avokati na futi në teknikalitete juridike, kërkon një jurist, i cili një jurist i palës tjetër, që në këtë rast duhet të ishte jurist i prokurorisë. Kështu që në këtë kuptim, gjykata e Strasburgut nuk i ka hedhur poshtë përkundrazi. Por, ka edhur poshtë përgjimin masiv, si që të citoj dhe ashtu. Përgjimin masiv, përgjimin pa ashtu. Por, kësynimi ma linjë, do të thosha unë, dhe avokatët janë të drejtën e tyre, ata që po e godasin këtë gjë, u godit në Kroaci, humbën, në shumë shtetë, në gjitha shtetet ku është goditur, kanë humbur, në gjykatat kushtetuese. Së fundi është Kroacia. Tani, synimi është, nuk është synimi dhe avokati ka të drejtë kur thotë e tjere tjere, po kush është loja? Loja është kjo që, kur hapet gjyqi për shamu, ta zem, për, ku dhjo, për pëllun gjofën, për shamu, sa i është një nga iniciatorët dhe që avokati ti që e godet ati dhe të tjere. Për pëllun gjofën, thot që gjitha që keni gjetur juve dhe keni bërë kryqëzime në etim, që i keni përdorën si indisio e tjere tjere, që në burim këto, do më thënë, gjukata ti rëzoj, sepse deri para se të kishe ti këto, unë isha një biznesmeni i pa probleme me ligjin e tjere tjere, po ti përdore një diçka të jashtë ligjë me që sa shu, që vajtë atje. Por është tjetër gjë, dhe ata ka thënë një më vla, sepse indicio, prokuroria merde nga një shkrimimi, ose unë po të deklaroj këtu, që filani, unë dyshoj se filani është një nga pjestarët që ka marrë pjesë në të vrasje, ose i trafiku, po të deklaroj të kjo, prokuroria direkt filon, qarë është kjo, ka përgjuar televizionin tuaj, është një vetë deklarim. Është një vetë deklarim në telefon. Më merë mua telefonin, me një vendim gjykate dhe the unë aty unë kam bërë këtë. Kjo nuk më dënon mua, por ama, kjo nuk pengon prokurorin, BKH, që për një gjarje që dikur ka qenë pa element, do të nuk dinin do të autorët, të kryqëzoj fakte, të hapë dosjet të tjera, të thërasë dëshmitarët, dhe duke u nisur nga indicio e Skype, që e ka njësur, do më thënë që dole këto emra, se dikush atys, ato shoshit e pa tjetër, të mërë të qonë gjukat. Dhe këta thonë jo, burimin ti e ke se ja ka futur poli kotë në televizion, ose në telefon, në një telefon, jo më zotri. Dhe këtë ju a ka edhur poshtë Strasburgu, dhe gjukatat e tjera kushtetuese. Pastaj,
Do të se këta jam iqja ujë komplet, thonë. Synimi këtyre është që çdo gjë që ka dalë në EcroChat, në Sky, në kast, çdo gjë që ka dalë në Sky, ti si prokurorist mund t'i çosh, mund t'i përdorësh në kuptimin as për hetim, dhe hetimi do të quhet se këtu është synimi. Pa. Synimi është gjithmonë gjykata. Hetimi tën duan, domethënë prandaj kërkojnë nga Konstitucia, ky hetim jo se si janë të vërteta këto. Hapi çështje tjetër ti po deshe, por ky kjo çështje ka nisur nga një gjë e paligjshme. Ky është synimi malign, do të thosha. Dhe lozin me ligjin dhe mirë bëjnë, sepse janë në të drejtën e tyre. Por në dinin time deri tani gjitha këto ju janë rrëzuar, se shtitë gjithë çështën e gjykat Polin, se ka thënë Poli në telefon Redi ka bërë këtë gjë. Edhe pas një verifikimi çon gjykat, po më patjetër, unë jam kundra këtyre. Sa aty ka thashë theme, aty ka gjëra të hedhura na shumë se dihet dhe niveli atyre që flasim. Megjithatë, për ta kuptuar edhe me avokatin në studio, me avokat Ramaj, nisur nga kjo që thatë, koleg, pra, është njësoj si kur ti ke biseda në telefon, por kjo, nëse janë biseda që të inkriminojnë, sa seriosisht duhet marrë dhe çfarë duhet, si duhet funksionoj? Avokat, e dipse të pyes, dhe ja vetëm një paralele me një koleg, sepse është bërë shumë e madhe, historia e dy kolegve të cilët ishin futur pjese e këtyre aplikacioneve, ndoshta dhe për të marrë informacion, sepse duan të investigojnë. Pse inkriminohen, si inkriminohen, çfarë ndodha? Mund ta themi me fjalë thjeshta për ta kuptuar, avokat? Nëse vjen dikush për akuza, se flasim dhe raport të drejtave dhe lirive themelore të njeriu, se kjo është pikpamje. Pra interesi për të luftuar grupet kriminale qëndron dhe është i padiskutueshëm. Po. Për të luftuar lidhjet e grupeve kriminale me politikën i padiskutueshëm. Tani mënyra se si do shkojmë deri atje. Këto të dhëna se u thashë në fillim, janë minier, kërkimi, burimesh për të gjetur prova, për të gjetur fakte që të lidhin me ngjarjet, avokat. Apo janë është i vetmi material që shkojmë gjykat dhe i themi ja ku është lidhja, ja ku ke dy përgjime, ja ku janë kodet, po. Dhe je në arrest me burg, je në një proces penal të gjatë, po. Dhe nuk e dim si do shkojnë në fund, sepse ne këto dokumenta kemi. Pra, duhet të ndajmë, a janë lidhur këto dokumenta, këto përgjime, të ardhura që s'janë dokumenta, të ardhura nga Franca apo kudo nga kanë ardhur. Janë lidhur me prova konkrete të forta mbi të cilën është vendosur pra të kryzohen, pra indicjet me prova. Për personat. Janë këto të sigurta, pra janë lidhur drejt për drejt kodet e këtyre aplikacione me personat që i kanë përdorur në Shqipëri, janë të pa manipulueshme, pra që do të thotë nuk është shtuar aty dhe një bisedë e cila mund mos ketë qenë, dhe këtë duhet ta thotë organi akuzës. Dhe më pas, provat e tjera konkrete të çojnë në akuzë dhe në hetim, në pas dhe në gjykim, ku mund të përballesh për të diskutuar nëse ke lidhje apo s'ke lidhje me këtë. Po nëse avokat edhe diçka, nëse e bën pak më thjesht. Kemi në telefon një mesazh. Unë i kam shkruar avokat Redi Ramaj që e kryeva ato që kisha për të kryer, 15.000 euro ti kam lënë të sjell një personi tretë. Po them, nëse nuk gjenden para. Po si, pra se kjo është një doktrinë e gjerë. Po jo, flas e mora si një rast të thjeshtë në telefon pa shkuar fare tek aplikacionet. Nëse ke dhën 15.000 euro në përgjim. Nëse ti nuk gjend disa... Pa autoritetet duhet rini indiferent, daj një mesajit të tilë? Po pra, prandaj u diskutua fillestare që si është përgjimi, si bëhet përgjimi, kush e bën përgjimi, pse bëhet, po. Ku do shkoj me përgjimin? Do shkoj në një kapje në flagrantë, si që ka bërë Franca në rasin e Skajt, apo do kemi prova të mbardhur që do t'i mbledhin dhe më pas t'i përdorim kundër disa individve. Në rasin e Skajcës është e pamundur në flagrancë, sepse po, flasim për 3 vite më parë. Tani si do përdoren këto prova? Këto prova, këto biseda lidhen me ngjarje me prova shkencore të gjetura, flasim për një vrasje, e marrim më thjesht. Po. Janë lidhur këto biseda me prova shkencore të gjetura në vend ngjarje? Janë lidhur këto me elementë të tjerë të cilët të çojmë prapë në lidhjen e personave që kanë folur në këto aplikacion? Edhe nëse ka një viktim, po nuk ka të dhëna tjera, thonë jo. Po pra, ka një viktim, nuk është gjendur autori dhe më pas del që rezulton që disa persona në bazë të Sky Encroachatit janë të lidhur me këtë ngjarje. Ka prova të tjera të lidhura drejt për drejt. Dhe ky është debati, besoj që është bërë dhe një gjykat. Ka dhe një problem shumë thelbësor, sepse Poli do thotë përsëri që janë teknikalitete. Jo, nuk janë teknikalitete, janë procedurë e cila duhet zbatohet në ligjin shqiptar. Si gazetar mund të flasim si të duan, por jo unë, por edhe nëse në gjykatë do flitet mbi bazën e ligjit dhe mbi bazën e procedurës. Atëre, legjislacioni francez që e lejon këtë përgjim ka përcaktuar me vendimin e Këshillit Kushtetues francez që duhet të ketë një certifikat
për deshifrimin e tyre. Do të jetë një autoritet i tretë, jashtë prokurorisë, jashtë gjykatës, por do të jetë një autoritet shkencor që ata kanë të ngritur, i cili certifikon atë deshifrimin, mënyrën e deshifrimit të bërë. Kjo gjë mungon tek ne. Dhe çfarë ndodh? Ndodh tani siç ndodh dia por dia që del dikush përmend një emër, pastaj thotë kërkoj falje se ajo është ai apo s'është ai. Dhe shumë gjëra të tjera që mund të ndodhin nesër. Mund të ketë edhe lëvizje të ndryshme nga njëri kod tek tjetri. Pra tek ne mungon ky certifikim. Një e dyta nuk është gjetur në atë proces në cilin unë jam. E dëgjojmë pa kolegun? Ka një pyetje për ju, ka ndoshta. Po. E dini rrugën që ndjekin ato që nga Brukseli për shembull apo Franca apo Holanda apo Gjermania në Shqipëri çfarë rrugë ndjekin? Ju jeni në dieni? Jam shiko. Jo vetëm që jam në dieni sot. Ju e dini rrugën. Po, e di. Ja të përgjigjet. E di Poli, e di në shtator të vitit kaluar sepse kam mundur që të hulumtoj dhe e kam bërë publike, e keni në media po kërkosh emrin tim, vendimin e Këshillit Kushtetues francez, i cili po në Shqipëri po të pyet. Prit pra, në të cilin janë vendosur gjithë dispozitat, ndërsa në të gjithë vendimet e tjera del se çfarë është bërë, se si ka ecur. Dhe po të them, në vitin 2018 ka qenë autoritetet belge dhe holandeze që kanë dërguar letër porosi. Francezët kanë ndaluar. Po të ishte tek ne e plotësojmë letër porosi brenda javës. Po. Ata kanë pritur 3 muaj. E kanë regjistruar procedimin në shkurt të vitit 2019. Dhe masi kanë koordinuar të gjithë të tjerat dhe kanë parë që ka shtrirë në Francë dhe lidhen me kriptologjinë që ata kanë vepër penale, atëherë kanë regjistruar procedimin penal. Për të plotësuar letër porosinë belge dhe holandeze. Dhe vendimi pastaj për përgjimin, masi janë mbledhur gjithë provat, vendimi për përgjim është dhënë në qershor të vitit 2019. Dhe ka vazhduar, si që thamë, në mënyrë procedurale, si pas ligjit francez, me procedurë penale. E qartë. Me gjitha të kjo është një temë shumë e gjërë. Në fakt, për të mbyllur, në doja që të komunikoja dhe njërë me kolegu në Hoxha dhe... Nuk më përgjish, dëgjo. Jo, nuk më kuptoj, nuk më përgjish. Nëse nuk e di, se kanë ngelur në atë qertullin avokati si duhet të francezve tjere se që janë duke mbrojt. Pyetja ishte kjo, rrugën që ndjekin, o jeq francezi, ato që si duhen edhe janë për shqiptarët, belgu dhe njës këte, ku shkojnë? Ke djeni ti rrugën që ndjekin të thash? Kush ndjekin? Do shkojnë direkt në SPAK? Është pyetja, shkojnë direkt në SPAK? E ke fjallin për autoritetet, apo e ke fjallin për personat që të cilët përgjohen? Autoritetet, më këto që ti i quaj përgjime dhe unë i quaj biseda në aplikacion. Përgjimi ka qënë i një hershëm në fluksin e të gjithë bisedave një herë çfarë bësh në një franc. Pjesë shqiptare që e kanë marrë se po vinë pjesë. O avokat, pjesë më shqiptare që vinë pjesë dhe përkthehen këtu. Dhe ku shkojnë? Shkojnë në SPAK direkt? Ah, po të them. Vetëm shkurtimisht avokat, sepse kemi kaluar ditë të tjera. Po tani e kuptova. Ishte krijuar Poli. Ishte krijuar një pajisje enkas, e cila është futur në server, dhe një kohësisht, kjo pajisje kishte detyrën dhe mundësin të përgjonte, të ruante dhe transferonte njëherësh. Këtë që kërkon ti është transferimi. Transferimi bësh në një database të policisë franceze, në databasin e policisë në Hollandë, dhe në atë në Belgjikë njëherësh. Gjithçka që flitej, gjendësh në e publikuar online. E qartë. Është një diskutim shumë... Ja, dëgjo, se duat të sjaroj, dëgjo. Të lutem, koleg, po. Lërë ato, USB-ja, meret atje gjitha këto që të ti ndajet pjesa shqiptare, vjen këtu si që vjen pjesë. A e diti ku shkojnë fillimisht? Shkojnë në Ministrinë e Drejtësisë, avokat, dhe jo më kopë. Nuk e dëgjoj se çfarë thotë, por me gjithatë. Faktikisht është një diskutim shumë i gjatë dhe është hapur një sagë e tërë. Po sigurisht që nuk është e mbyllur, ne do të kemi Strasburg, diskutohet. Një rrugtim i gjatë kjo historia e aplikacioneve sepse së fundmi edhe Malizi kanë nxjerrë para gjykatës një grup i hetuar pikërisht nga një aplikacion anonim quhet, nga ana tjetër kemi e Pandorën, kështu që diskutimi
anomë është tjetër. Është tjetër, patjetër, patjetër, nuk po flasim sot për atë, por dua të them që është një sagë e gjatë dhe diskutimet do të vijojnë. Faleminderit avokat Brahim Llari, faleminderit. Faleminderit edhe kolegut Poli që kishim Poli Hoxha që kishim në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Ftoj publicitetin dhe më pas me avokat Ramin kemi një tjetër diskutim. Ju kërkoj.